Düzelt bir nota. Bujarisht grupi më ka dhënë 40 minuta për të folur, po unë, zoti kryetar, minutat e mia në këtë foltore do t'ja fal liderit opozitës, i kthyer këtu me mandatet të pjekura, po jo të djegura. Sot, më shumë se asnjëherë, askush më kollaj se sa vetë Lulzimi, s'mund t'u tregoj shqiptarëve pse zgjidhja e tyre e vetme është dhe do të jetë kjo shumicë qeverisëse. Ndërsa unë vetë do të shkoj të vazhdoj dialogun e vështirë me studentët. Merë nxjerrje jashtë atë, merë nxjerrje jashtë atë.